Kreu i prokurorisë së posaçme Altin Dumani bëri një paralajmërim të fortë ditën e hënë duke deklaruar se SPAK do të hap dosjet e të ngelurve në veting. SHBA-t dhe BE deri më tani kanë kërkuar disa herë që të ketë ndjekje penale për gjyqtarët dhe prokurorët e shkarkuar për probleme me pasurinë, por SPAK e ka justifikuar amnistimin e tyre me argumentin se ata kanë kompetencë vetëm anëtarët e gjykatës së lartë, gjykatës kushtetuese dhe prokurorisë së përgjithshme, pra nuk jetonte dot ata që kanë shërbyer në shkallën e parë dhe në apel. Por Dumani dha një paralajmërim të fortë. Ai tha se ata do mundohen që në kuadër të vendimeve të KPK-s të gjejnë prova për korrupsion që është juridiksioni i SPAK. Do të ndalim të ndjekja penale për subjekte që janë ushtruar vetingut. SPAK ka pasur dhe raste ku ka aplikuar ligjin antimafia dhe i ka konfiskuar pasurisë subjekteve të shkarkuara nga procesi i vlerësimit. Në hetim ka vend për të përmirësuar. Synojmë të përmirësojmë hetimin dhe të mos bëjmë gabime. Jemi përpjekur që aktet në procesin administrativ të përdorim në procesin penal për të gjetur prova. Është një bazë mirë, rezultatet e hetimit administrativ janë një bazë mirë për të gjetur prova. Ne kemi në kompetencë gjyqtarë të gjykatës kushtetuese, të gjykatës së lartë, prokurorin e përgjithshme, anëtar të KLG-së e KLD-së. Kemi numër të vogël subjektesh, e kemi të cekur pakatje, nuk kemi qenë verbër në raport me vendimet e organeve të vettingut, kemi regjistruar procedime penale për veprën penale të korrupsionit, tha Dumani. Por kush janë të rrezikuarit e SPAK? Sipas statistikave nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, që nga 18 shkurti i vitit 2018 deri më sot janë futur në sit dhe janë marrë vendime nga KPK për 805 gjyqtar, prokuror dhe ndihmës ligjor, teksa u konfirmuan si pa probleme vetëm 373. 268 magjistrat janë konsideruar si problematik nga KPK në të paktën një prej shtyllave të rivlerësimit, a dhe janë marrë vendime për shkarkim. Nga këta 126 gjyqtar, një gjyqtare në gjykatën e lartë, 116 prokuror, një inspektor në KLG dhe 4 ndihmës ligjor, ndërsa 105 të tjerë janë larguar përmes dorëheqjes, pjesa tjetër kaluan pa vendim. Por shumë dosje janë ankimuar në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Sipas statistikave të siguruara nga KPA, janë afro 200 gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar me vendim të formës së prerë. Nga viti 2018 deri më 2023 janë shkarkuar 152 subjekte, 92 gjyqtar, 58 prokuror, 2 ndihmës ligjor, ndërkohë gjatë vitit 2024 janë shkarkuar nga detyra 42 persona. Thënë më troç janë afro 200 emra që janë shkarkuar me formë të prerë dhe të gjithë mund të jenë subjekte të SPAK-ut.